Kryebashkiaku i Lushnjës, Sfatos Tushe, do të qëndrojë në burg deri në përfundimin e hetimeve, me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Pas një seance të nisur prej orës 10 të paradites e të përfunduar në orën 18 të mbrëmjes, gjyqtarja Daniela Shirka, pasi ka dëgjuar palët, ka vendosur të lërë në fuqi masat e arrestit. Në qeli do të qëndrojnë drejtori ndërmarrjes së pasurisë publike Flamur Peqini, biznesmenët Ibrahim Lami dhe Bujar Murati, po ashtu edhe drejtoria juridike bashkisë Blerta Turku, punonjësit Bektash Nexhani dhe Gazmen Çela, do të qëndrojnë pas hekurave. Për katër të tjerët është vendosur masa e arrestit në shtëpi. Gjatë seancës, avokati kryebashkiakut Sajmir Visha ka kërkuar më shumë të dhëna për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Sipas tij, materialet në kërkesën e SPAK nuk flasin për një akuzë të tillë. Madje ai ka shtuar se masa e arrestit është e tepërt dhe se klienti nuk ka as rrezik të ndikojë në prova, por edhe as të largohet nga vendi. Në qeli do të jetë edhe 25-vjeçaria Blerta Turku, juriste e bashkisë. Kjo e fundit para togave të zeza e përlotur, është shprehur se nuk ka lidhje me akuza të tilla, edhe për faktin se është në moshë të re. Por argumenti ka qenë i pavlefshëm, ndaj edhe masa nuk është ndryshuar. Administratori i kompanisë Euroalb, që ka fituar tenderin e pastrimit të kanalit në Bishqethëm, e ka konsideruar akuzën të pavlefshme. Ai thekson se ka fituar tenderin sipas rregullave dhe ka nënkontraktuar kompaninë Loti, po ashtu ai ka paraqitur edhe një raport mjekësor ku rezulton të jetë me një sëmundje të rëndë. Por këto qëndrime nuk janë marrë parasysh. Hetimet në bashkinë Lushnjë nisën në korrik të vitit të shkuar. SPAK akuzon se në tender u falsifikuan dokumentet ku përfituesi nuk ishte kompania që u shpall fituese.